Enver Sheshi humbi jetën në qelitë e burgut 313, pasi kishte vendosur të fliste për aferën e inceneratorve. Sali Berisha denoncoi nga Aselia e PD-s se mafia e inceneratorve me këtë ngjarje i mbylli gojën të arrestuarit për aferën e trajtimit të mbetjeve. Jam këtu për të denoncuar dhe njëherë errësirë me të cilën qeveria përpiqet të mbulojë vdekjen e të ndjerit Enver Sheshi, arestuar për aferën e incineratorve. Me njerë pas komunikatës zyrtare e cila ngjallte më shumë dyshime se sqarime, një breshri mesazhe nga qytetarë vërshuan të cilët shprehnin dyshime dhe bindje se i ndjeri Enver Sheshi është viktimë e mafjes së djegësve, gjelati mafioz i kësaj afere të të mërshme në cila ka e cila ka për kokë direkt Edi Ramën, gjeti mënyrën si pas këtyre burimeve të aqoj në botën tjetër. Duke ju referuar pengesave që ndeshën në burgje vëzhguesit e Komitetit Shqiptar të Helsingit gjatë verifikimit të ngjarjes, kreu i PD si drejtoj një thirje Komitetit të Këshillit të Europës dhe Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Jam sot këtu për t'i bërë thirje Komitetit Antiturturës të Këshillit Europës, Komisionit të Drejtave Njeriut të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, por dhe Amnesty International, të bëjnë gjithçka për të kontribuar në zbardhjen e vdekjes së këtij qytetari. Tritolin ndaj banesës së shefit të krimeve në Shkodër, Berisha cilësoi dëshmi flagrante e fuqisë mafias të lidhur me qeverinë. Vendosja e Shkodrës në një sistem kamerash të specializuar në organizatat kriminale është dëshmia më flagrante e gjithë fuqisë së mafias në këtë vend. Mendoni ju se është vetëm Shkodra? Absolutisht jo. Është çdo pjesë e territorit të këtij vendi. Berisha deklaroi se alternativa e Partisë Demokratike do të jetë lufta me zero tolerancë ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit.